Seanca e Kuvendit ku u prezantua projektbuxheti i vitit 2026 u shndërrua në një përplasje të ashpër politike mes qeverisë dhe opozitës. Deputetët e Partisë Demokratike reaguan ndaj pranisë së zëvendëskryeministres Belinda Balluku, e cila është e pandehur nga SPAK për abuzim me fondet publike. T'i japim një duartrokitje të pandehurës nga SPAK-u për abuzim me 50 milionë euro në tenderin. Zoti Bardhi, në bazë të nenit 64 të Rregullores, ju jap masën disiplinore “Tërheqje vëmendjeje”. Tërheqje vëmendjeje. Unë e kuptoj që është fjalë turpi për ata që kanë turp statusi “e pandehur”, por është brenda etikës dhe është një status ligjor. Unë nuk fyeva njeri, është statusi zyrtar i saj. Unë nuk po i them çfarë i thotë ajo Edi Ramës, se ajo mund të jetë fyerje dhe shkelje e etikës. Nuk e përdora atë, atë e kanë në raport me njëri-tjetrin. Deputetët demokratë lexuan pjesë nga përgjimi i SPAK-ut mes Ballukut dhe vartësve të saj. Nuk ka gjë më etike për një Kuvend që do të duhet t'i shërbejë interesit publik, sesa t'i kthejë kurrizin dhe të përbuzë një njeri të korruptuar, një qeveri të korruptuar, një njeri që u paraqit këtu në këtë foltore jo si avokat i interesit publik, por si avokat i aferës korruptive të inceneratorëve, avokat i aferës së tunelit të Llogarasë dhe avokat i çdo afere korruptive të kësaj qeverie. Opozita argumentoi se buxheti 2026 nuk parashikon rritje reale të pagave dhe pensioneve, ndërsa ofron falje për abuzuesit përmes mekanizmave të quajtur paqe fiskale. Ai që vuajti pandershmërinë dhe korrupsionin e këtyre, jo, për ato ka zero vëmendje. Sipërmarrësi i ndershëm në këtë buxhet merr Noc Rrokun, shpërblimin e merr sipërmarrësi i pushtetit. Asnjë lehtësi sipërmarrësit të ndershëm, asnjë ulje barre, asnjë ulje taksash, përveçse këtë mesazh: në narkoshtet shpërblehet hajduti, drogmeni dhe ndëshkohet i ndershmi. Kjo është pra pasqyra e narkobuxhetit. Kryeministri Edi Rama nuk dëgjoi akuzat e opozitës dhe braktisi sallën duke lënë debatin të zhvillohej pa praninë e tij. Seanca u karakterizua nga tensione të larta politike dhe paralajmërime të opozitës për votë kundër projektbuxhetit, duke e cilësuar atë si një instrument që mbron të pandehurit, por jo qytetarët. 26 ka vetëm një të vërtetë: në pjesën më të madhe të tij, ai do të menaxhohet nga Belinda Balluku, një e pandehur nga Prokuroria e Posaçme për abuzime me fonde publike, dhe nga Edi Rama, pengu i saj bashkëpunëtor në korrupsion, fiktivisht në krye të qeverisë. Fare mirë, për lehtësi komunikimi, këtij buxheti mund t'i vendosim edhe një emër: nga dosja “5D” e korrupsionit të Erion Veliajt në bashki, kemi kaluar te buxheti i qeverisë qendrore “2B” i korrupsionit në qeveri.